se çfarë mund bëni, se si mund ta bëni, se ku qyshtek, pastaj jeni ju që duhet të gjeni rrugën për spikatur. Dhe fundit që kam është në të gjitha rastet, cili do nga ta që të luftojmë me ne, sadopak në këtë rrugë drejt zgjedhjeve tashme, do tjetë pjesë e jona dhe në vim. Ne kemi disa raste konkrete të platformës së vitit 2021, që nuk u bën deputet, dhe që ka dhe që janë për deputet, po ka dhe që nuk janë për deputet, dhe që janë në pozicione të caktuara, që kanë marrë përgjegjësi të caktuara, sepse din të bëjnë atë punë. Dhe që nuk do t'ju vinë të radha asë njëherë, nëse nuk do kishin ndalë vetë, për para kishin thënë unë, dua të marrë atë që besoj që më takon, dhe dua të marrë me punë dhe të meritoj. Dhe e fundit, në mbyllje që kam është, Partia Socialiste nuk është një shoqatë ëngjësh, asnjë parti politike. Nuk është asnjë shoqatë ëngjësh, nuk është asnjë elitë. Partia Socialiste është një përfaqësi e madhe e shoqërisë me njerëz nga të gjitha rrugët e jetës, me njerëz shumë të shkolluar, me njerëz të pashkolluar, me njerëz në mes të qytetit, me njerëz diku në fund atje në një fshat të humbur, me njerëz gjitha moshave, dhe nuk diskutohet pastaj karaktereve të tjera etj. Por në shumatorën e të gjitha partive socialiste është absolutisht e vetmja parti politike. Dhe e them me plot gojë, që do thotë është i vetmi organizëm brenda organizmit të Shqipërisë që funksionon për atë organizëm të Shqipërisë. Dhe është, kjo është fatkeqësi, por është kështu. Është kështu. Nëse më tregoni një tjetër parti politike, më thoni shikoj se është dhe ajo atje, hajde ta diskutojmë. Por nuk është as pak rasti që kudo ku ne kemi qeverisur, kurdo kur ne kemi qeverisur, dhe në kohërat kur kemi bërë gabime të mëdha, që të lidhura me kohën, me rrethanat, me eksperiencën e tjerë e tjerë, ka qenë shumë e qartë që kemi qenë vetëm një parti politike. Kemi bërë shumë të mira, kemi bërë patjetër shumë gabime. Si çdo pyll, kemi pasur dhe kemi derrat tanë. Është e pashmangshme. Sot na vihet një me të madhe